Ti për shembull, a e din saksisht ku të humb koha ma s'shumti? Ti dush me ditë. Dush me përcjell, me vëzhgu veten në ku të humb koha ma s'shumti. Ka njerëz që humb koha ma s'shumti në bukë. 2 saat han bukë apo. Ka njerëz Ndërsa plot nga selefi kanë thënë, koha më e urrejtur për mua është koha kur të ham bukë. Se as s'un bëj dhikr, as lexoj, duhet me edhe më mshel gojën, edhe më pas me qysh me përbi, kur s'un bëj, duhet me hongër. Çfarë vakti është ky? Paramendo. Atij ju ka dhimt koha kur andaj njëri nga selefi ka thirr gruaja vet ka thonë burri jem, a do me hongër bukë nër me neve ti. Gjithë pa bukën e ftoft. Tu prit, ka thonë gruaja jem, që kjo është thirrja më e urrejtur për mua, thonë. Me më thirr me hongër bukë. Subhanallah. Ibn Aqili rahimullah thuhet e ka ushqy motrën e vet 2 vjet. Tu i ai tu lexu ai tu i shti bukë n'gojë. Apo këta janë ulema që kanë kapërcyer, s'po tham dikush më na ushqy neve, apo. Po po domthon që lype ku të hum koha. Ibn Xheuzi rahimullah ka kqyr ku po hum koha, ka po hum koha, musafir. Hajde ai shko ai. Ka pa i prit s'ban. Çka ka bo? Ka thonë bile pelo, atë kanë pas me i rregullu letrat, me i mrej lapsat, edhe i ka bo gati krejt para veti. Kur a musafiri, ka mrej lapsa, i një mirë që bo, ta u ladh, qyshën kushërit e krejt mle, kur e shku ata i ka pas gatshme, tani ka veç ka shkrujt, apo. Se ka pa këtu po hum shumë koha. Veç rri me ta pa kurgjë, hum vakti, apo. Andaj merre një listë, edhe thuj mu më hum koha këtu, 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 përcille, që nuk e din me njëherë, maje në xhep. Edhe vëzhgoje veten tënde. Çdo çdo situatë, çdo vend, kudo që qoftë, këtu më hupën 10 sekonda, këtu 20 sekonda, këtu. Nëse filloj me orë një herë, se në atë sekonda një herë është fazë më avancuar. Po këtu më humbin një orë, këtu 3 orë, këtu 5 orë, qështu me orë nëse tani shkon te poshtë minutat e sekondat e kështu me radhë. Mirë, po nuk ka shfrytëzim të mirë të kohës nëse nuk e din ku po t'hup. Nuk mundesh me i rujt pemt në shport që nuk e din ka po të bin. Dikun po bin ato. I ke ble 3 kila, sa herë përkon te shtëpia gjysë kile po del. Dikun shkun ato. Opet që se del me ble në treg, me të njëjtën shport, opet gjysë kile kemi pru në shtëpi. E njëjtë se shport është e njëjtë. Andaj nuk është zgjidhje me shku në treg me i marrë apet pemt. Apo, po zgjidhje me kqyr shportën. Ku po rrjedh, e mshel mirë, tani tre i blen, tre i sjell apo. Andaj na 24 sat i kem, për rregullim shumë ja bo, në fund muajit s'po m'dal. Ramazanin për shembull, që 10 vjet planifikojmë me shfrytëzu qështu, s'na del asgjë sa çasoj. Dikun po rrjedh domethën. Kqyre ku po rrjedh vakti. Ku, kush po ta merr vaktin më shumë ti? Ramazan nashëm e mshel atë far. Vrima ato që po rrjedh dhe bile s'paku nga i pjesë nuk hum koha më oftë. Apo dhe kjo është padyshim një prej mjeteve që hum koha. Dhe dijetarët kanë.